Jo më pas ka mbetur dhe kryeministri Albin Kurti, i cili ka shpërndarë në rrjetet sociale foto me ish kapitenin e kombëtares shqiptare të futbollit Lorik Cana. Në postimin e tij në Facebook, Kurti shkruan: "Me Lorikun herën e fundit u takuam këtë verë gjatë kampionatit evropian të futbollit në Gjermani në mbështetje të kombëtares shqiptare. Para pak ditësh në Tiranë ai shfaqi dokumentarin për arbreshtë e Italisë. Shkëlqimi i tij në fushën e gjelbër si kapiten ikonik i Shqipërisë vazhdon me punën e mirë për Loriku, bën për promovimin e kulturës kombëtare shqiptare. Sot u pam për të diskutuar mbi punët e mira që po bëjmë në sport. Në veçanti, vlerësuam rëndësinë e masivizimit të sportit dhe aktivitetin fizik për t'i bërë pjesë të kulturës së përgjithshme të shoqërisë. Për herë kënaqësi biseda me Lorik Canën, djaloshi nga Gjakova që ka merit të madhe të mirëmbajtjes së frymës së atë dhe dashurisë", shkruan në rrjetet sociale kryeministri i Kosovës Albin Kurti, duke mos qëndruar kështu larg dy rivalëve të tij tashmë në garën për 9 shkurtin, Lumir Abdixhiku të LDK-s dhe Bedri Hamsës të PDK-s, për të pasur në krah një futbollist të shquar shqiptar.